Plaki, plaka, të cilët nuk kanë mujt me agjëru për shkak të pleqërisë tyne, mirëpo met i kanë n'rregull, domethënë me menjën në rregull, për shkak se kur t'i ik menja prej pleqërisë, prej sëmundjes të harresës ose nuk i ka mendimet në rregull, atëherë ky nuk obligohet për këto gjëra, hiç nuk obligohet, për shkak se i ka hup ma vetëdija, ama është plak, po me men është në rregull, mirëpo për shkak të pleqërisë nuk mundet me agjëru, ose plak, ose një i smur i cili nuk shpresohet që ka m'u shëru, është ai, nashta është i ri, mirëpo ka një smuj që nuk mundet me agjëru për shkak të smujës tina. Çka duhet me ba këta? Ky nuk mundet me agjëru për shkak të smujës tina, kjo o plak, kjo o plak, qysh do të me vepru këta? Maja mene musliman, nëse je plak ose plak, ose ki këtë problemin e smujës, ngoha është për ty, nëse je i ri, e ki obligim ju kallzu pleqve që i ki te shpia qysh me vepru në këtë Ramadan, për shkak se s'kanë mujt me agjëru. Obligimi i tyne, o musliman, është me ushqy një t'varfën. Qysh ka thonë Allahu Azza wa Jall, prej çkafet me ushqy, prej ma të mirës që ti e han, ose prej ma të thjeshtës që ti e han. Prej cilës ushqim me ushqy një të varfën? Prej awsat, prej asaj ma mesatares që han ti, e ushqen Por çdo ditë të Ramadanit ka një të varfën. Për shembull, Ramadani ka 29 ose 30, e i ushqen 29 ditë ose 30 ditë. Këtë vjet i ka 29, i ushqen 29. Tjetrin vjet i ka 30, i ushqen 30 të varfër por çdo ditë të Ramadanit. A duhet me kanë 30 ose 29 të varfën të ndryshëm, me gjithë 30 persona të ndryshëm, për shkak se Ramadani ka pas 30 ditë? Jo. Ban me kanë i njëjti i varfër, ti e ushqen 29 obroka, 29 herë me hangër bukë. 29 herë. I njëjti, ose është familje, janë familje me 5 anëtarë, ti qasaj familje ja qon 29 vena të ushqimit. Sa është sasia e sajna, tash do të kallzojmë me shembuj, sasia e sajna musliman është dy par grushta. Për shembull, një par grushta i qet me një sahan, një par grushta kështu ushqim, ushqim sikur të vitrav, fasol, mill, oriz, hurme, ushqim i plot, jo ushqim, jo vaj, jo keksa, ushqim. Domthon një par grushta, tash dy par grushta, qiti? Dy par grushta kështu ushqim, dy par grushta ushqim, gjys sa'a, gjysa asana që jepet për vitra, por çdo ditë të Ramadan, nëse Ramadani ka 29, i jep 29, nëse Ramadani ka 30, i jep 30 ditë. Tash pyetja, kujna me ja dhanë? Të varfërve, sikur vitrat. A ban me ju ushqy, për shembull, e gatuj, gatuj për 29 vetë, e baj të gatshëm ushqimin, ban. A duhet të një edhe ushqimi që e kum gatu me kanë kaq dy par grushta ose me kila, diku një kile e gjysë për afërsisht, për shkak se është problem me matë, se hurmet janë ma ranë, milli është ma ranë, elbi është ma i lehtë, është hirë me kallzu me kila, për që ata e matë me grushta ose me një enë, ama jo me kila, për shkak se me kila është së një, çdo ushqim e ka masën ndryshe. A ban me gatu, e tani kur të gatuhet, a do të me pas dy pa grushta ushqimi, për shembull e ke bo pasol, do të me ushqy 29 të varfën, a do të me matë edhe pasulin me grushta? Jo, do të me kanë qaq sa më një i varfën një herë. Por do, po don për krejt Ramadanin, atëherë do të me kanë sa ditë i ka Ramadani, që kaq vetë, do të mungi për qati ushqimi, edhe kjo mjafton. E qartë? Pra po baj ka me gatu edhe me i thirë 29 vetë ose 30 vetë sa i ka Ramadan, edhe me ushqy. Po, ban, qysh s'ban, kjo shumë e mirë. A duhet për ditë në aksham me thirë një edhe me ushqy, apo muj me mledh krejt mas Bajramit dikur, me dhonë krejtve bukë, munësh kështu edhe munësh kështu, cilat përshtatet ty? Munësh çdo ditë me thirë ka një të varfër, munësh mas Ramadanit me i mledh edhe me dhonë ushqim. Pra, kjo pi bjen që për me ushqy të varfërin që s'ku mujt me agjëru, nuk duhet para se më fal Bajrami sikur vitrat. Vitrat duhet para se më fal Bajrami. Jo, kjo ka vakt, kjo ka vakt edhe mas Bajramit. Munësh me ba edhe mas Bajramit, ja jap ushqimin. një të varfrit për çdo ditë të cilën s'e ke agjëru. A ban ti je me një vend të Evropës? Edhe kjo edhe vitrat. A ban ti me thirr dikon që e gjen në vendin tan edhe mi thon a priton bre vlla me më bli qikaq ushqim se qikaq dit nuk kum mujt me agjëru për shkak se jom kon smut ose jam i smut ose komplet Ramadan s'kum mujt me agjëru se jam i smut a ban me bli do ushqim me m'ja çu një të varfrit për ty për ty domethënë ai e ban atë punë për ty Ai thotë po more s'është problem e blej e çoj s'është problem. A ban kjo? Ban kjo. Për shkak se tash ti e ke obligu dikon. Nëse do ja jep një 5 euro, 10 euro që o shku, ja ke hup pak kohë, nëse thotë s'ka nevojë, s'ka nevojë, ama kryesorja ti e ke gjetë. A ban pra me mbledh këtu edhe me ja dhon pare jo, musliman. Jo. Hjekne këto, ushqimi, ushqimi, mane men këto në këtë dunja një herë, ushqimi nuk zavendësohet me pare, e din populli, e din ata që në met një herë pa hangër, ushqimi nuk zavendësohet me pare, mane men këto, ushqimi është ushqim. Ai i cili mundohet me zavendësu ushqimin me pare, nuk ka kuptu pej, pej dinit kurgja. Min eusat ma tut'imun, pej mesatares çka ushqeheni ju. Ushqimi është ushqim. Parja është pare. Ata që kanë përjetu luftën si koronën që kam përjetu, e shumë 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 musliman tjerë, e dinë që kur të meç pa hangër, nuk të vynë milionat, nuk të vynë milionat. E dinë ata që kanë ngjy bukë e kryp, e dinë fort mirë. E, çka jam tu thonë tashti. E ata që s'e kanë provu, ju duket ma mirë për të varfër me çu pare. Kur të bëhet i varfër që s'ka nevojë me hangër, atëre mirë e kemë punët. Ai ka nevojë për pare mirë tani, ato janë një leje se ai gjan do pare. Kur ka nevojë për me hangër, ai është problem. Kjo besoj që ke e qartë me lejen Allahut azze ve xhel, për çdo ditë të Ramadanit i jep ka dy par grushta ushqim të varfrit, a ban çdo ditë, ban çdo ditë, a ban në fund, ban në fund, a ban mas Ramadanit, ban mas Ramadanit, a ban ditën e fundit Ramadan, ban ditën e fundit Ramadan, a ban me i mbledh natën e fundit Ramadan, i mbledh 29 vetë edhe ja jep ushqim ose 30 vetë sa i ka Ramadani, dit, a ban me ju dhon iftar, ban me ju dhon iftar, a ban me ju çu ushqimin te shpia të gatum, ban, krejt është e lejume. Ushqimi i gatum nuk do të me kanë i mas, i matën, ushqimi i pa gatum do të me kanë i matën, do të me kanë ushqim i plot, jo ushqim, e, jo ushqim qysh e përmenëm keksa, kësi jo, do të me kanë ushqim taman, ushqim që njihet te populli si ushqim, pasol, oriz, kumpira, miell, qëto. Ti që je plak e nive vet, ti që i ri kujdes, nëse e ki dikon te shpia kallzoj, e ki këto amanet e ki, jo prej meje, po prej, prej dijes e ke mësu tash. Tash e ki borxh me i kallzu atina, çka do të me ba. E lusëm Allahun azze ve xhel me na lehtësu.